Reperi kontroversial Telashet 69 është përfshirë sërish në telashe me drejtësinë. Një kërcimtare e ka akuzuar se ai i ka gjakosur kokën duke i qelluar me një shishe shampanje. Kërcimtarja, Alexis Salaberios, nisi një proces gjyqësor për atë që ajo e cilësoi si një ngjarje të dhunshme të ndodhur më 20 shkurt. Salaberios thot në padinë e saj se reperi 24 vjeçar hodhi një objekt drejt saj me qëllim për të kryer lëndime të rënda trupore. David M. Terlow, avokati i Salaberios, ka thënë se Telashet 69 ka hedhur një shishe shampanje në kokën e kërcimtares pasi dikush nga turma e quajti atë Mi. Sipas avokatit, reperi humbi shënjestrën e tij dhe goditi Salaberios në kokë. Pasi reperi është shoqëruar jashtë klubit në të cilin ndodhi ngjarja, Salaberios pretendon se stafi i klubit i bëri presion asaj që të mos raportonte incidentin në polici. Ndërkohë, kujtojmë se pak ditë më parë reperi u rikthye në Instagram pas 6 muajsh mungesë, pasi u shpall fajtor për 9 akuza në janar të 2019-s. Telashet 69 u lirua nga paraburgimi për të vuajtur 4 muaj të dënimit të tij 2 vjeçar në arrest shtëpie. Reperi ka zbuluar se gjatë kësaj kohe ai vetëm ka ngrënë dhe shtoi shumë peshë, duke shkuar në ekstreme. Ai publikoi në Instagram disa foto dhe video të tij, në të cilat i dallohej barku i fryrë nga shëndeti i tepërt.